Dy nga ishujt më turistik të Spanjës, përkatësisht Mallorca dhe Ibiza, kanë ofruar që të gjithë turistët të cilët të vijnë nga e gjithë bota të jenë të pajisur me pasaporta vaksinimi, pra një dokument që tregon se ata kanë marrë vaksinat anti-Covid. Një lajm të tillë ka përditur vetë Iago Negueruela, ministri i turizmit në ishujt Baleare, i cili shprehet se ne kemi ofruar të bëhemi një nga pjesët e para të Spanjës, ku do të filloj të përdoren pasaportat e vaksinimit. Nga tani, ne do t'i përqëndrojmë përpjekje tona për të lehtësuar lëvizjen, si dhe për të pasur një turizëm sa më të sigurt për të gjithë ata të cilët vinë dhe jetojnë në këto ishuj. Gjithashtu një ide e tillë është mbështetur gjerësisht edhe në rrjetet sociale, jo vetëm nga ministri i turizmit, por edhe nga autoritetet e tjera të cilët cilësojnë se kjo është një mundësi për të rihapur sezonin. Ne duam ta bëjmë këtë me garanci për banorët, duke forcuar sigurinë shëndetësore. Kjo është arsyeja pse ne tashmë jemi duke punuar që ishujt Baleare të jenë një destinacion pionier në Spanjë me zbatimin e pasaportës së vaksinimit. Gjithashtu duhet të cilësojmë se vitin e kaluar ishujt Baleare mirëpritën turistë gjerman, britanik, por jo vetëm, një javë përpara se të hiqeshin kufizimet kombëtare si pjesë e një skeme provë. Sigurisht, turistët u nxitën që të respektonin masat anti-Covid, ashtu sikur se dallohet edhe në këtë fotografi, ku janë vendosur tabela me këshilla dhe rregulla të cilët nxisin pikërisht turistët që të respektojnë masat e vendosura në vend për të parandaluar përhapjen e Covid-19. Duhet të theksojmë gjithashtu se sektori i turizmit ka pësuar një rënje drastike, prandaj dhe kërkohet aplikimi i një ideje të tillë. Megjithatë, Britania është nën presion nga kompanitë e udhëtimit pasi edhe këta duan një aplikimin e pasaportave të vaksinimit. Megjithatë, autoritetet britanike janë kundër dhe kanë cilësuar se asnjë pasaportë e tillë nuk do të vihet në zbatim pasi nuk qëndron siguria se do të parandalonte Covid-19.